pustiti ruku što dijete. Vaš body is calm and your teeth are tapered. Tapered. Što bromja, rreth orës 4:30. Deri ora 6 është pa mujtë në mos më kone e aksinet që nëmë. Kjo është qmenduri, po prapë se prapë gjithmonë është kjo. Për një pjesë të përgjësisë e kanë shoferë, një pjesë të përgjësisë tjetër e kanë policia. Vetëm shërni se si transformohet rruga e trekursi. Besë kësherë, në më dhonë. Vesh mund i me po. Arsyeja pse ndodhin aksidentet është sepse këta që rrinë në anën, unë tani jam rreshtuar për pej. Dhe më thonë, unë jam rreshtuar për pej. Këtu përfundon autostrada. Shikoni mirë tabelet. Këtu përfundon autostrada. Nga kjo tabele tutje vlenë rregullat për rreshtimin. Për rreshtim në shëritin përkatës. Çfarë bëjnë? Këta që janë djathas, vazhdojnë deri në pikën e fundit djathas, atje pastaj tentojnë më kthy majtas. Përpej, do të thonë, veç këshëri, vetëm shikoj. Ja. Shihet çfarë bëjnë. Tak. Si pasoj, kur të kalojnë një animje diçka vetura këtu, parafërsisht, brenda gjysore, po them, nuk është çare që njëna prej ty në mund ta fumë tjetër. Ja, vetëm shini, ja. Çonë policia është 100 metra më poshtë. Të paktën dhe ishtë tashke. Ja, vetëm shikoni arsye përse ndodhë gjithë këtë trafik. Ja. Vesh këshërë, ja, vetëm këshërë, tash edhe këtë veturë këtu, para meje, po, zot një s'kom qarë, valoj, si më ka du më shku shpe për mua. Jem ka du më shku të shpjeme, po të njoshe, normal që ty du të me ta këshu rrugën në në tash. Si më ka du më shku shpe, jem ljodhë. Është ora 5:36, unë jem halon Prishtinë. Ja. Tu aksidenti më habitëm që nuk ndodhin ma shumë. Vetëm shikojeni. Vetëm shikojeni. Tash, imaginoni në qofë se ndodhë në shëritin atje, që shëritin mbyllën. Vetëm mund t'i imaginoni se sa vënis. Pobre, pobre, normal, se nuk ka me, nuk ka me tjetar pun, ku hentë është, nuk ka me tjetar pun. Vashdo. Hajde pun, tash, hajde. Ingiriz nuk kesh, nuk. Ne edhe unë pojë ingiriz, a po keshi me ju, vëllë, që shumë, tash, dani, tash. Këtu, vetëm zbatimi i regullave. Irregulorës, unë këta nuk e kuptojnë, si ka mundësi që nuk vendosën një kamerë statike, edhe jeni të bindur që qitu miliona euro në dit, i kish marë shteti, që krak, vetëm pe i veprimet që ty ne të shoferë. Qërja veprimet, fotografoj, një ka një taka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 t
patet e nime shtu, ka i qenë edhe ishka era, basha shqyt e bollit nuk i bujnë mu këtë veprim. Përpishem sa do pak të pak të në ata që ndjekin këtë video do shtami po pak vetën ku jetë vëllëm po, e di këtë gjo që kur jemi në telefon pejkër vetit në zetë aty të vemi ne e sta mas nisti kur jemi të njëtë si po shpesoj që përpruim në mas të rejtë në që
qofse do të zbatoheshin 100% regullat në komunikacion, nuk po tham që nuk do t'kish pas aksidente. Sepse regullat që ka theminuar njëriu jenë të papërsosur, ashtu si që është qenje njërzore e papërsosur. Por të pak të një bërës do mbrami me najra dhe ka një orë të për, për shtë të mërshme. Për shkak sepse dy egoista, ose një egoista për, bën veprimet pa kontrollu me trafik. Ja merë për parë sintetin, na i tjetëri, ose nuk është, ose me dashja e të tajtë se mësën të, për edhe na tjerë që e mi mërëma, na duhet me pritë. Falim dhejtë që më dëgjutë, kanë një bukurë.